dhe si mas informacioneve që unë kam që ati është kërkuar edhe largimi si kryeministër, pra që të shojnë ndërtimin e një qeverie teknike për të përballën zgjedhjet lokale. Keni informacion që është kërkuar nga ndërkombëtarët? Po, është një realitet i tillë që zoti Ramës është kërkuar. Edhe që të keni një qeveri teknike për zgjedhjet e ardhshme? Është kërkuar nga personazhe të rëndësishme ndërkombëtare. Pra edhe nga pjesa e institucioneve të sigurisë të tyre në mënyrë drejtëpëdrejtë. Pse? Sa ato shohin të rëzira. Se nuk mund të adhurojnë një opozit një lider që ka tendencë për manipulimin e zgjedhjeve, një lider që vjedh çdo ditë, një lider që sot jep me mira euro një kompanie e cila është në nënhetim për incineratorët. Pra i hidh lekë të taksa paguar shqiptar duke i djegur në incineratorët e një aferë korruptive. Pra këto janë probleme që edhe ato i shohin, se çfarë po ndodh këtu, edhe e kuptojnë që edhe bllokimin e institucioneve tona, edhe pa diskutim që i është kërkuar, janë informacione, kuptohet që nuk janë të konfirmuar në mënyrë zyrtare, por realisht çarkullojnë nëpërmjet lidhjeve që ne kemi edhe me faktorin ndërkombëtar që zoti Ramës i është kërkuar në mënyrë drejtëpërdrejtë që të shikojnë mundësinë e një kryeministre tjetër, ndoshta nga radhët e veta, por jo Edi Rama, edhe një qeverisje teknike që të përfshin edhe faktorin tjetër politik apo jo politik, për t'i dhënë garanci dhe mundësi zhvillimit të zgjedhjeve lokale me një standard të pranueshëm, se do të ishte fundi i sistemit ton plural, nëse Edi Rama përsëri do të tentojnë të manipulojnë dhe të blejnë zgjedhjet, që nuk mund t'ja pranojnë asnjëri këtë realitet, jo vetëm opozita, por edhe vetë ndërkombëtarët janë toleruar për konjunktura të tjera politike në zgjedhjet e kaluara që ato kishin ka peng edhe Lulzim Bashën, pra që Lulzim Basha pati deklaruar atëherë që do ta vazhdonte kauzën e tij nëpërmjet protestave dhe zgjodhi kauzën tjetër të nënshtrimit, të pengmarrjes dhe të aferave të tij korruptive.